të martën në Balkan Talks. Haki Abazi për herë të parë në Balkan Talks shprehet se ka vetëm një parti dhe vetëm një kusht me të cilën mund të ketë bashkëpunim. LDK-ja e mbetur mund të ketë ndonjë reformë e cila në një moment të caktuar mund të hedhë një dritë që shef Vjosa Osmanin si e ardhmja e lidhjes demokratike. Balkan Talks, të martën, ora 18:30 në Euronews Albania.